Ne Zotin e kujtum njëherë një javë. Shumë Allahu po na jep që për çdo ditë jemi të hëngër, çështë kemi xhamatin që vetëm xhumo. Apo shumica jini që tonë xhumaxhi. Vini ditën e xhumo, mpas diçka me kesh me hoxhën. Ha ha ha. Keshim edhe ikim 7 ditë më nuk vim shpejt Zotit. Dhe sa prej Zotit e kërkojmë shëndetin, prej Zotit e kërkojmë riskun, prej Zotit e kërkojmë fatin, po edhe nëse nuk e kërkojmë prej ti ikem, dhe duhet jemi të vendishëm. E nëse e harron Zotin, Allah e të harron ty. Sa Allah e thot mos u bani se ata që harron Zotin e tyne, Zotin e tyne i harroj. Mos të ujne se Zotin a ka harru neve shqiptarve. Ne e kem harru Zotin, ne e mërmitsu me Zotin. Nëse ne i shpallim luft Allah, ja shajm dinin, ja shajm besimtar, ja shajm shpia, ja shajm ezanin, e gjamiat, Allah Ta'ala e hek për e qete për e këti popullit dhe e banë më vëllafaqu me armiq e vetë. Ne Zotin e kujtu.